Por ti shkom, po shkom, vetëm shkom. Mos u bendon, po shkom, vetëm shkom. Musafiri mirë, hin pa thirë. Një do të vëgiti për në mërën, pej zullahum. Mumë kishorë morë, në shkoj na 10 këngëtarë edhe në moli tonë, këdojmë playback this kjo live. Sot e kam dëgujën të në veti. Dëgujën. Shumë, Ermal, të rojmë shëndet, fat, josh në atë josë e bolë, kamë. Cilin pjesë më akshonon? Kajmokin dhe akshonon. Borkun, ha? Po më re, aj? Kush? Zë ke dorsmës, e po, bro, e po të atë zëtën e dorsmës, që ka dorsmë me beson të këtu? Qysh në veçlire u beshtë, një vit jetri për të qafu. Zemra tonë kur bajata, sto a ke mora? E konë që një rushtë, zi e mashallah, mashallah. Gjitha me gëzime, haj haj i tu gjenë dera.